Lia është një smundje shpesh që prek qenë në të gjithë botën. Për këtë arsye, ajo është dhe pjesë skemës bazë të vaksinimit. Ajo është një smundje që prek qenë si në rrugë, ashtu edhe në strehimore. Prandaj duhet të treguar një kujdes i veçantë edhe duhet marrë shumë seriozisht. Nuk është një smundje që nuk ka trajtim specifik, por vetëm parandalim. Prandaj çdo qenë që futet në strehën tonë, në fillim vaksinohet, pastaj monitorohet për disa ditë dhe pastaj kalon në ambientet ku duhet të bashkëjetojë me qenë të tjerë. Aktualisht ne jemi duke kryer në strehën tonë dezinfektimin e rregullt. Çdo qenë që shfaq shenja të kësaj smundje merret nga ambienti ku bashkëjeton dhe kalon direkt dërgohet për trajtim mjekësor. Fatkeqësisht kemi pasur disa humbje jete në strehën tonë prej kësaj smundje, por aktualisht situata po vihet në kontroll. Inkurajojmë të gjithë pronarët që të kryejnë vaksinimet me rregull të kafshëve të tyre dhe ripërsëritjen e tyre çdo vit. Pasi është një smundje që prek të gjitha grup moshat. Gjithashtu nxitim edhe sterilizimet për shkak se duhet që të reduktohet numri i kafshëve të braktisura në rrugë. Duam të ju rikujtojmë pronarëve gjithashtu që në përshkak të temperaturave shumë të larta, të mbajnë kafshët e tyre në hije dhe të kenë kujdes që ato të kenë ujë të pastër dhe të freskët gjatë gjithë kohës. Të njëjtën gjë nxitim këdo që ta bëj edhe për kafshët endacake, sepse janë pjesë e komunitetit tonë qenë dhe macet.